Italia po përballet me temperatura të pazakonta për muajin gusht. Meteorologët në vendin fqinë thonë se fundjava e 10 dhe 11 gushtit ka rezultuar më nxehta për këtë muaj. Temperaturat kanë arritur deri në 40 gradë Celsius, duke thyer rekordet e mëparshme për këtë periudhë të vitit. Në Rom, bashkia vendosi në përdorim aplikacione që paralajmëronin turistët për zonat ku temperaturat reale ishin më të larta. Gjithashtu, këto aplikacione njoftonin vizitorët se ku ndodheshin burimet ujore dhe shatërvanet më të afërt në qytet. Ndërkohë, nxehtësia ekstrem ka goditur edhe vende të tjera të Evropës si Greqia dhe Spanja. Të dhënat e instituteve meteorologjike tregojnë se gjatë kësaj vere janë thyer gjithë rekordet historike për temperaturat e larta, duke ngritur alarmin për të ardhmen.